In objective, but hey. C'è un ghoul ai vete. Un ghoul vete zotnia. Un plum. Fă-l-i pacaieni. C'è orbine combat. A snipe, ha? O, hai. Hai tu, ce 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 tu. Hai te copa, hai. Ai mute, bravo. O. C'è la goga qua tu. Un po' spepinati tu sto. We have lost objective butter. Hai poi vedi col post gago? Da. O nieri c'hai. Nelson, c'è Nelson, Ku. Non si sti martiren zi. Pop, e poi. E poi sto di gris. Macoli, c'è Macoli, o camion Macoli. Stai, ce ia? E heca, gago. Nu e heca. O, hai nici tu, ce? E, sto, heca. Bravo! Bravo. Mă, s-o știu de nea de cartona. Hai de ta merg de cuș bazen. Poți tu, Ian. A, him ta ma... Ce, ce, ce poți? E, heca, heca. Bravo, merg. Hai ce-mi tu-i mor, ca doare. U! Ce-o-i? Bravo! Un gest să-i mor adună, cu ce-i echis-o? El nu-i o ne-aș în podra. Ia-te-o, cum vreau? Rămă de bă spirit, el nu-i o chem. E eca. O, pă-mi dir, de ca codi. Ai, Ioni, ce ce-i o ne-aș? Ei, pă-mi dir, de cum știaș. Cu? Poșt. Ei, bine, ne mutăm. Dar și n-am de ele, mulă-mi ce-to, ati chișu ma cel ce-to. Sentry Kitty, nici cum film. Ce du ei? Cum îmi dă-i nea? A, ce... Mă, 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 bro! Mă, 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 mă! Bravo, fain de ei, da? Ce chești tu e prit? Ce, ce cu ea, răi? Haide, ce ai tu, bro, mă? Cuuu! Alea ești tu? You miss. You scary. A cu amu? A de nu-mi nu-mi pădjui mune ti. Cuși mă scary mă lua? Ai, pistuit. Buș, n-o să chetum he. Ce-ai pasca ce cu... Sentry kit... Vezi că școi mai nealt de cat un șef na une. Ce tu te orbi? Edhe pi neltit ka ni plum i hekim. I shduft mi hek, vat. Qa po menon ti orbër, fol ne i sen. Po, po, qa shu. Po, po, mire ki e. Po, 37 energjin e kom. Qa ki me bo? Ski qka me bo, buri jeta o shtetil. Qa, qa, qa njo e? Qa pusht? 3, 3, 2, 2. Se copi, bre, nu. Mă, ce tu neki. Ko ka gjuat, mă, që ajo... Pret, shkoj këtu të shtrajna si kur zëtni, si kur në krevete dhe t'luj. Që një snajperista, heke, bravo, e. Që një push, e. Heke. Ku, ku. Ja. Qa vënën t'i bombën me marë. O t'kisha mu mbush energji bre se s'kom pik energjije du t'mu mshev dika. Ndo kës t'ky nuk mbushet? Po po mbushet, mbushet. Po du t'me prit pak ma shumë. Aha. A me mujt me markirat.
We have lost objective. Tashnia çot me bume hunger. Shkova, rufla. Çka ka vjen me kali? Se kopi. Çore një lerg. We have taken objective. E, dikush o kam qur pik. Pitona unve, po më gjujnë. Return to the combat. Ku më shef. O, dy malan e nërzim. Ku, ku malan e nërzim, dy brenë, no? Damage, heavy tank, fast mode, pjavri ka e. A de dy. Bushu mure mu? Bra. We have taken objective. Bra, gago. We have lost objective bottom. A de mor vuan. Që një mero pjani. Shumë lërë që aje. Edhe dhe t'lume i komi. A di që arbeja? Oh. Qëtë të morë të cërë. Merë medik, merë medik, ndimon pak breshqo. A jo, jo, s'ka nevoj se mbusha. Ja nisa mbush. Vesh për pluma, nëse merë dikush kësi. Po da, do në dhe një mujnë deti. Bon. Pusha tash, me një mëllet pluma, qa me bërë bërë? Mi mbate i stjaqin mas! Që, sniperista... Kuku, hey you suck! Shkoj. Edhe një atje këka. Se kopi. Te kap ke qëto me aeroplan. Qërë një sniperis për balë e kena të fëjë. An enemy dreadnought is en route. Jo, jep ja një një. Gagua mës je... A mës ki pluma rasisht. Qe, qe, po t'vi prit. Pluma thash puna këtyre t'jashtit. Rëqën të tash po vijtë. Qëtujem që. Qaja zemë, që ki marrë që të kapus? Ku, s'pas të plumë ma heq. Ku, që ki marrë ashtu mërë bu? Se heki që to. Që një ka vizlon këtu? An enemy dreadnought has arrived. Ja. Se kopi. 4 pluma 5 i konë, që kam e bohë mërë bohë une. Agjiren që e pa një i tjaqën mas. Let. We have taken objective. Ja nisë në më gjujt. Qëta në arbër, së shpët, shpët. Qënë qëta shorbër. Hadë ti heki që ta sniperista t'jau. Jo, shumë lërë. Ja. A po mbushën plumat? Jo, vlo, ku ma gjujte, alo se ki gjujt. Pa, e ka ku... Qa ashtu, bravo, po mbushën.
Ai la ni tur fute așa știu? Într-o? Ce așa, ai la ea? Bravo, ni zeti cum taș. Cu juca jun mă, ne? We have lost objective Charlie. Njoni t'ja ngrën shpinden. Që tjetri nuj atje. Pas ka fatin e konobaricës. M'kopi plumi. Edhe një m'kopi. Ta ndrojmë pozitën. Ka njere. O mirë me ndru pozita. E dini jo atë punë. Qëraj? Veç pa harbër. Kusho ka gjunë mor vla me dit? We have taken objective Freddy. Nuk di pri koj të ka gjunë qaj, a mos o qaj. Udo, që obo? Red not. Na erdhe ne. A ma djegje na? We are losing objective dark. Gjuj sa du, shta shtë frena. Që nek? Heka. Miro. Rik që tu mëre? Po që tu jem të ne. A pas ke me dika, fajm dhe ejt. Fajm dhe ejt, ha. 100% urban. Veç na vinë dhe ne i sniperist, atin. Qa tje paska. Se kapi. S'po shije cend atje lërgë, mor burë. Ale këtu i liviri, që ato që po nganë. Ja. Pa mësi me po në t'i konë të nejtë. Qa ashtu që? Qërë një nuj. Ate, del pri uj, del. Del se kime dek. Nese të shoqë një tjetër atje. Qa ajo? Ate, kjo tjetër t'i qurë. Qa ajo e pështohova? Ha, erë. Uuu! Më bombardu nej. Po petë që t'u të dëj. Objective Duff. Ce ai cadon, mără? O, cruci și un hexa. Ce ai cadon, mără? O, de? Ei, eu întoar tenelte, ei, șumi întoar tenelte. Uuu, ce cam e echi ce cați șum, mără? A ku e bara ti? Ate, ku e mërë të capin mi tis videos që tu je ka hin ku kepi filimit videos burë. A qëfa video për përni ju? A për përni video për shumëtar ju, a? Bravo. Bravo, bravo me. Bravo, Orbër. Edhe një nëllë t'i kënë Orbër. Edhe një jepja, bravo, krejt t'u në gjesë e pja mara. Në do t'i diqka ja heka. Hajde tash. Mos harojmë t'a morim që dëjnë. Mos t'i lojmë dyshmonat. Mi mra ma njerëz, a e një mirë që shenë e, a e pëllodhë një jo. Ku jetë ti bërë e? Që e, unë të thyrë shama herët, folle, folle. Qyre, qyre. Dishe të mërë. Qyre, qyre ja tje. Ti au fost një bombë, stick bombë, që si. Në është e marrë dikon, ja. Qëraj? Qërë një nëllë ti? Uuuu! Pi poshtit ka e. Pander, did you buy it? Or no? Kooo, këpë qërë e më bërë. Pse më rabu nuk e bërë në këtë update mi? Ata hax, tiren! Ta manë që shtu që shduhet. Ere.
Shui se, njoj e kom energjin e, vesh një mizme më kalu afër mbyt. E di një atë punë. Aaaa. Në trafë e s'ku. Dhu o johën t'i muska t'hala. Sa shpehek i pilotin. Drago, duhet të dhe letë farlit, drago. Ade, sërmo, sërmo më smile që ta që pëngojnë. Në koma s'te njohë, kryu, kryu, gati, gati, 96. Futja një stiki. Stiki, stiki. Bravo, bravo, yeah. Bravo. Yeah. Stiki bomb! Stiki bomb, fitum, fitum! Youtubera, faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me napo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasë sa ju ka pëlqyë që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihem!